jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë dhe para publicitetit po diskutonin pikërisht për masën që është ndërmarrë tashmë ndaj motrave Berisha. Unë e thash pak më parë avokat që Mariela është me arrest shtëpi apo jo në mos gaboj dhe Antonela Berisha nga ana tjetër vetëm detyrim paraqitje. E papranueshme për ju apo jo? Paktën Klea ka patur reagimet e saj duke thënë se do të vazhdojë të kërkojë drejtësinë që i takon. Po, gjykata e shkallës parë, juridiksionin përgjithshëm Tiranë, ka pasur një masë sigurimi në mungesë për motrat Berisha. Dhe ka pasaktuar arrest në burg për Marielën dhe detyrim paraqitje për Antonelën. Ajo masë ka qenë në pritje të ekzekutimit të këtij vendimi, por në një moment saktuar befasisht motrat dorëzohen në polici dhe paraqiten për të njohur me masën që ishte caktuar ndaj tyre. Gjatë paraqitjes në gjykatë, ato kanë ngritur pretendimet e tyre, ato që ju sapo ju thatë dhe s'ka nevojë ti përsëris, sepse unë nëpërmjet jush i di. Dhe gjykata ka vlerësuar ta ndryshoi vendimin e saj, të marr para 2 javë, 3 javë, ta ndryshoi vendimin e saj duke e zbutur masën e sigurimit ndaj Marielës nga arrest në burg. Në arrest në shtëpi, me justifikimin se ngjarja ka ndodhur kështu e ashtu, pavarësisht sa ajo ka ndodhur para kamerave, dhe ka një fëmijë të mitur 2 vjeç dhe si thuash është lënë për të rritur fëmijën. Ndërsa sigurisht që me këtë masë ne nuk jemi dakord, por ne nuk kemi çfarë i bëjmë asaj mase, për shkak se as e mbrojtur prej meje dhe as unë nuk jemi subjekt ankimues i saj, ne nuk mund ta ankimojmë atë mas mund ta ankimojë vetëm prokurori, nëse do ta ankimojë ose do të mbetet ajo mas në fuqi. Nëse në lidhje me pra kjo është për masën e sigurimit. Në lidhje me masën e dënimit, neni 88 parashikon një dënim me marzh nga 3 deri në 10 vjet burgim për plagosje të rënda me dashje. Aq më tepër kur kryer është kryer në bashkëpunim dhe aq më tepër kur ka pas për target një objekt e cila nuk është në, po themi, në praktikën kriminale cilë ka ndodhë në Shqipëri. Mund të them, kam biseduar dhe kam konsultuar me shumë kolegë të mi, por dhe ekspert, se a ka pas në një rast që target i sulmit të keqen pamja fizike dhe shëmtia e përjetshme e një femre, dhe përgjigja ka qenë negative. Nuk ka një rast të tillë. Jo, ka patur një rast, për shembull, ne kemi edhe rast me zburrave. Rasti i Vilma Dules është rast publik, ajo vetëm nis ka folur për atë. Ai një Vilma Dule që i ka hedhur acid në fytyrë, ishi dashur. Ka qenë me burrin. Pra, një burri ka hedhë. Ka hedhë edhe një avokat i pratë punë acid, domun. Ka raste të tilla, por unë po them, sulmuar një punonjë, një koleg në Mosgabon. Jo, jo, ishi dashur. Tash filloi un e di un rastin e kësaj, di dhe një rast tjetër, e cila dy burra, njëri prej tyre avokat, janë sulmuar me acid në fytyrë. Është gjë tjetër. Unë them dy femra, subjekti dhe viktima e veprës penale, janë të dyja ferma dhe të ketë pas të target. Kjo nuk ka ndodhur ndonjëherë. Ju po thoni që nuk reagoni dot përballë një mase të tillë, jo, edhe pse nuk jeni dakord. Jo, pozita përshëndetëriale ime nuk më jep mundësinë për ta ankimuar atë vendim. Para njerë, ne jemi për para një rasti te për të veçantë, avokati filloj të spjegonte, në më thënë, këtu është objekt sulmi një vajzë me qëllimin për të krijuar një shëmtim të përjetëshëm. Pra nuk është goditur asë në shpatula, asë në kuris, asë janë shkull flokët, po qëllimi ka qeni përcaktuar të godisim fëtyr që t'i lej një shënjë të përjetëshme. Tani, unë dua të them një gjë. E para njerë që Klea bëri shumë mirë dhe është një rast inkurajues për vajzat e tjera, të cilët e denoncoi dhe gjatë gjithë kohës në mënyrë të vazhdueshme ajo ka prezantuar pamjen e vetë, ka bërë thirrje që të mbahet qëndrim ndaj kësaj, ja ka kërkuar këtë opinionit publik, i ka bërë thirrje gjithë një drejtësisë që të mundet të vëjë në vendin e duhur drejtësinë në lidhje me aktin kriminal ndaj saj, dhe kjo është një gjë që merë vlerësim. Çfarë duhet të them tjetër që është rëndësishme? Edhe ka patur dhe goxha mbështetje, këtë duhet të them, sepse është një rast që në qofë se i lihet rrugë lirë, nuk merë dënimin e merituar, aqë si aqë e kate, ashtu kjo mund të bëhet si një rast i rrezikshëm që mund ta përsërisin dhe të tjerë. Kështu që një dënim konform ligjit që e ka nga 3 deri në 10 vjet,
burg, domethënë do të ishte si thuaç një shembull për të treguar të tjerëve që ti nuk mund, domethënë të ushtrosh duhun, nuk mundet të bësh një akt të tillë, domethënë shumë akabër që ta dëmtosh përjetësisht në fytyrë. Doja thoj edhe një gjë tjetër. E filloi psikologja dhe tha që këto janë bajza që kanë pësuar vetë duhun. Sepse njëra nga ato ka qenë në emision në televizion dhe ka spjeguar që ka qenë viktimë mamaja e saj dhe vetë ajo viktimë e dhunës nga babai. Dhe prandaj kanë ikur në emigracion. Domethënë ato e kanë ndier për vite të tëra peshën e një dhune, domethënë nga një person tjetër, domethënë dhunimin psikologjik, dhunimin fizik të vazhdueshëm e tjerë. Domethënë ndërsa e kanë përjetuar këtë gjë, atëherë si mundet ta ushtrojnë? Psikologja thaj që domethënë ashtu janë mësuar. Por unë do thoj edhe një gjë tjetër, përveç kësaj, jam plotësisht dakord. Përveç kësaj, këtu kemi edhe një rast të pastë të një interesi. Domethënë që në Shqipëri këto 30 vjet ne kemi pat raste pafund të deklaruara, të njohura dhe të panjohura, të njohura publikisht po të njohura edhe në mjedise të vogla, në shoqëri, në koleg punësh, në krushi, ku kemi dëgjuar nëpërmjet thashë themeve, në lagje, në qytete e tjera kudo në Shqipëri që vajzat gjuajnë për të kapur çuna me lek, burra me lek, qofshin dhe të martuar, dhe me kalamaj, qofshin dhe një moshë të madhe. Dhe më thënë këtu, në qofë se flitë, është thjesht që ishte preku shumë kjo vajzë, që ja kishin marë baban e fëmijës, nuk e kishin me burin e vetë, nuk rinte me atë. Po të ishte kjo, prapë do t'i thriste gjykimit që ta bisedojin, në qofë sa i zdo më të ri, me mua, si zdo të mbash me zorë këtë gjë. Por këtu më duke se fshjet një interesi madh, interesi për të patur një burim fitimi, jo thjesht për fëmijën e vet, po dhe për jetën e vet, për të bërë dhe një jetë luksoze, se ne s'kemi gjuar ndonjëse çfarë profesioni kanë ato. Si e kanë siguruar jetën e tyre? Çfarë punësh bëjnë? Si fitojnë të ardhat në një muaj? Si blejnë ato fustanet e shtrenjta? Si blejnë ato ekseshat, rregullimet e fytyrës? Domethënë ato nuk janë 100 euro, 200 euro, pa ato me mijëra euro. Pra mos ndoshta në këtë akt të dhunshëm, në këtë urrëtie ndaj një vajze tjetër ishte fshehur interesi për të mos e lëshuar pikërisht këtë njeriu me lek, vetëm për faktin se ishte babai një fëmije, pra se gjëra duhet i themi në mënyrë të vërtetë. A ka patur, a është marrë dëshmia e personit për cilin vajzat kanë debatuar, pra babai fëmijës së Marielës? Është në ije komplet. Nuk e di. Ai është i panjohur. Nuk jam, nuk jam. Reagim patjetër nuk ka patur, po them nga ana ligjore, normalisht do të kishte edhe një reagim. Po domethënë është ti është injorim kaq i madh sipër njëri dhe për tjetrin, sepse shtroi shumë bukur në fakt edhe zonja Nedi faktin që ndonjëherë ajo që ka qenë një traumë e tyre kur kanë qenë të vogla, sepse kanë parë një dhunë nga prindrit, nga babai kryesisht, ndoshta kjo gjë ka sjellë atë që është pasojë. Ajo që ne ngrëm, sepse viktimat e dhunës në familje që janë direkt dhe indirekt direkt që janë fëmijët, nesër kur rriten ato ose bëhen vetë dhunues ose bëhen njerëz të gjysmuar, domethënë me probleme psikologjike të rënda. Ky është problemi. Nga një familje dhunuar duhet shohim jo vetëm direkt viktimën e dhunës, por edhe të tjerat, fëmijët, që është ajo që tha Nexhi. Ato vinë dhe ato e kanë pikë referimi atë dhunë, pavarësisht që e tregojnë dhe hiqen sikur kanë vuajtur, ato kanë vuajtur, natyrisht, nuk hiqen. Por, thellë në konsciencën e tyre ka ngelur reminiscencat e kësaj dhune që vetëm me dhunë mund të zgjidhësh. Jo, po kur e ka treguar ato, ato kanë dashur vëmendjen e gjithë opinionit publik se njëra nga ato është e njohur. E kanë përdorur. Pra, e kanë përdorur ato dhe njerëzit ndoshta i kanë admiruar që sa mirë që erdhën në një formim të tillë, në një qytetrim të tillë që tani këto po i dëron flasin atë lloj dhune. Kështu që duket shumë absurde që pikërisht një person që ka përdorur dhe median për të treguar që s'jam dakord, e kam kundërshtuar, domethënë kam përjetuar keq dhe më kalon pasoja, dua të rikuperoj veten time, të jem për jetën, të bëj një punë time, ato pikërisht ushtroi një dhunë dhe dhunë në këto përmasa. Është shumë e shumtuar ajo gjë që ka bërë. Dhe ajo Klea, bravo për guximin që e ka bërë publik, se është një guxim edhe ajo. Nuk e di nëse e kemi ende, besoj që Adelina na dëgjon. Po. Ne e dëgjuam dhe zonjën Sevim që me të drejtë thotë që këto janë raste që ne do duhet të shohim me shumë vëmendje. Besoj që janë të shumta edhe familjet nga ana tjetër në Shqipëri, të cilat kanë patur raste dhune, po a kërkohet trajtim, si mund të mbahen ndoshta këto vajza apo edhe djem, sepse ne në shumë raste kemi parë edhe djem, të cilët e kanë pjesë të tyre dhunë në forma të ndryshme.
Okay, shpesh herë edhe te bashkëshortet e tyre apo edhe tek patjetër, dhunën e kemi mes nesh në të gjitha grupmoshat, stadet e jetës. Kjo vjen si pasojë, siç e thash edhe në hyrje, që ne edhe dashurinë e shprehim me dhunë. Pra fjalët që ne përdorim edhe kur shprehim dashuri janë të dhunshme, që po ti përthesh një gjuhë tjetër duket si kanibalizëm gati. Domethënë është vdekja për ty, të më qasyri, në janë, sa shprejtë, po ti përthesh, në përdoj gjuhë, duke shumë të rënda. Kjo e para, pra ne jemi rritur, ne dim shumë mirë të shprehim dhunshëm diçka, se sa ëmbël dhe si duhet diçka tjetër. Kur seksova rastin që ato vete kanë deklaruar për dhunën në familjen e tyre, është diçka të tregosh, pra është një pikë, dhe është diçka tjetër të marrësh hapa konkret për ta trajtuar atë gjë. Të japësh narracionin, të tregosh historinë, nuk është trajtim. Kur unë ta që modelon, pra fëmija modelon, pra një sjellje që e ka urryer gjithmonë, e modelon, sepse kjo është forma që janë thuar që zgjidhen gjërat, jo me dëshirë. Kështu ka pa babain që ka zgjidhur një çështje. Kjo lloj reagimi operohet nga vetë personi, ndoshta dhe pa pasur dëshirë, po është reagim shumë automatik dhe bën të njëjtat gabime që veti ka pësuar dikur. Pra në rastin kur nuk trajton, ndodh kjo gjëja. Në rastin e Kleas, realisht më vjen shumë keq për gjithçka që po kalon. Unë nuk e di se si funksionon çështjet ligjore, ju aty keni dy avokat zotrin, por nëse unë do isha Klea, le të themi, absolutisht do kërkoja dëmshpërblim emocional, psikologjik, fizik dhe për bllokimin e punës që më është bërë tani, si pasojë dëmtimit fizik timin. Pra, do kërkoj absolutisht dëmshpërblim për të mirëmbajtur veten dhe për të rikuperuar, se nuk është faji im që jam këtë gjendje. Dikush më bëri këtë gjendje. Nuk e di këtë e bëjnë avokatet, por unë këtë pesë si popull të shoh nga avokatet të kërkojnë për këtë vajzë që tjetë e drejta e saj. Do të duhet shumë kohë që i bie shumë kohë, shumë para, shumë investim për të shkuar në pikën afër të asaj që ishte, afër, nuk them 100% të asaj që ishte më parë se ndodhi kjo ngjarje. Ne në fakt shpeshherë e trajtojmë rastin e fermave të cilat dhunohen me shumë kujdes. Duam të japim vëmendje në mënyrë që ato mos bien prej dhunës, por në këtë rast janë ato të cilat kanë dhunuar apo jo zonë civil. Si duhet të parë momentin kur ato vet janë pjesë e dhunës. Ne kemi parë edhe në shkolla shpeshherë që kemi pa adoleshentë të cilat sulmojnë njëra tjetrën, dhe më sa duket shpeshherë nis pikërisht nga problemet e edukimit të shkollës. Të mënyrës se si udhëqet shkolla në përgjithësi, si kemi ne kurikula, si kemi lëndët mësimore, qa raporti kemi mes edukimit, kulturës, aktiviteteve të tjera, do me thënë shumë e rëndësishme kjo, sepse nuk e di të pak të praj sa kam unë një ori, ne kemi në përshkolla, në gjitha tekstet shkollore, kemi janë te për të fryra, si kur do bëjë shkencëtar, jo, më jo, ve njeri u në rast parë, shkolla ka për qëllim të edukoj, të nxjerri një njeri, pastaj se që do bëjë ti, në jetën tënde atë e cakton universiteti, në gjithë botën e përparuar, prioriteti i jepet fëmis në edukimin e karakterit njërzor të fort, të personalitetit. Amerika, për shumë, e ka nga klasa parë, deri në klasën e 6, që e quajnë elementary school, ato e kanë i cmith, ato e jamun, është qështje e personalitetit, formojt personalitetit, pa nota, pa banka, rjesht i parë, fëmite, nëzësit e këshin në rasht, në rjesht të parë, të mirët, në rjesht, absolutisht jo, janë të tërë një lojë. Mos themi pasaj për sistemin japonis të edukimi që është mira kilometra largë çdo përfitimi që ne mund kemi. Tërsa ne i frym tekstet dhe harrojmë atë që është më e prekshme, më e rëndësishme, njerëzorja, edukimi. Edukimi, përpunimi i shpirtit, përpunimi i shpirtit, ngjizja me vlerat që ka çdo gjë që është njerëzore, që është kulturore, që hyn me traditën, me të parët tanë, me gjyshërit, me prindërit e tjerë e tjerë. Nuk kemi këto në shkolla. Dhe tani edhe e keqja më e madhe që është rrezik eminent, janë të gjithë rrjetet sociale, është TikTok, është Instagram, është to që njeriu është bërë një mall, është bërë një mall. Ne kur flasim për dhunën e grave, edhe sidomos tani që kanë hyrë këto operacionet plastike, që do thoni unë jam aktiviste drejtave të njeriu dhe respektoj të drejtën e çdo njeriu, po jam totalisht kundër që ti të bësh një objekt. Femrat sot bëhen objekt. Nuk ka rëndësi si e ke ti hundën buzën syrin, sepse kur flet, ti tregon kush je.
dhe mund të jesh shumë interesante kur nxjerr fjalën, kur bën veprimet, kur shoqëron me dijet, me shpirtin, me tëra. Sot këto po sfumohen dhe po dalin në pa vetëm piesa jashme dhe po e kthejm vajzën dhe gruan po e kthejm në një objekt dhe objektivizmi femrave është sjellës nga smimet seksuale, përdhunimet, vrasjet, të gjitha këto. Prandaj ka të bëj shumë edukimin në gjitha rastet. Ju e nisë për parë duke thënë që ne jemi shoqëri e dhunshme. Absolutisht. Në të gjitha gjërat. Vritemi për një pasqyrë. Çfarë gabojmë? Çfarë duhet i kushtojmë vëmendje? Është një paketë e madhe që duhet ta rifillojmë nga shkolla, nga siç e thash nga televizori, fatkeqësisht familja është fundamenti bazë, por nuk mund të punoj familja ose nuk funksionon pa atë sistemin shoqëror që bëhet nga të gjitha hallkat e tjera. Pasaj media është shumë e rëndësishme. Më thuaj ti një televizor që trajton tema që ja vlen më, ja vlen të dëgjohen, qoftë edhe trashëgimia, më të tregojnë gjyshet, më të tregojnë nënat, gjyshet. Unë do doja ta mbroja kulturat, programin se ne jemi nuk vjen shumë pak se në 97, në 97 kam qenë një koncert ke në Operaj. Ishte një koncert dhe del speakerja me moderatorja me minifon. Unë isha me partneren ton gjermane. Dhe ajo e pa, edhe më tha, Samir, u se vim, tha, për 5 vjet, 6 vjet, i ngritës fustanit i bëderi këtu. Ne na u desh, Gjermanisë na u desh 100 vjet, a lëvizi fustanin nga fundi këmbës këtu. Sepse janë procese, ne nuk kemi kaluar proces, as demokratik, as zhvillim social-kulturor, dhe jemi në këtu dereqe, jemi, vjen aji. Për të vazhduar pak i kënë zonjës. Qëka, ne jemi në popull i vogël. Sigurisht edhe me ato kufizime dhe me ato cenet që zonja sapo tha dhe që njifemi. Por kemi një industri të madhe, zhvilluar, një industri për cilën ne na njeh gjithë bota, dhe është industria e krimit. Në industrinë e krimit ne jemi në të krahasuar me industrinë e Benzit, domethënë. Për shkak se gjeografia e krimit shqiptar është e përbotshme, por ka një domethënë ka një suport nga cili kalin. Ne jemi një shtet 100 e ca vjeçar. Në pjesën më të madhe ka dy profile të mënyrës se si ne jemi qeverisur. O jemi qeverisur nga krimi, pra, o jemi qeverisur nga krimi, ku krimi ka qenë vetë shteti, ose shteti ka bashkëpunuar me krimin. Pra, krimi nuk ka mbet asnjëherë në pozicionin e të sulmuarit nga shteti, ashtu siç natyrisht duhet të jetë pozicioni i një shteti normal, por o shteti ka qenë vetë krimi, pra diktaturat, domthonë që kanë ushtruar dhe kanë qenë vetë zot të saj, ose më pas, paktën pas viteve 90, ku përjashton një segment të shkurtër kohe, domethënë ne krimi e ka gjetë mënyrën për të bashkëpunuar me politikën dhe për t'ju imponuar për interesat e saj politike. Kjo ka sjell një pasojë zhvillimin e medias, pra këtu ku jemi, pa. Dhe përsëri media e ka orientuar industrinë e saj në industrinë e imazhit. Domethënë në media na jep dhjetra femra, vajza të reja, të bukura, të hijshme e me radh, por ne nuk dimë se sa femra, po themi të asaj moshe, të ati backgroundi, që na prezantohen si avantgarde shoqërisë, si studente të shkëlqyera, si ato që kanë realizuar në jetë qëllimet e tyre, që janë edukuar në shkolla perëndim, ato nuk njihen fare. Domethënë, po marrim një shembull i cili është shembull planetar, po themi si Mira Murati. Për Mira Muratin janë kushtuar gjithsej 20 minuta emision në mediat shqiptare. Po sa ke? Ndërsa Mira Murati ke në përbotë? Sigurisht. Ndërsa për këto bukuranet, ne na jam bë pjesë e shtëpisë. Domethënë, s'ka burra ato të tua heqi. Elona, nuk e dish një fermere nga fshat. Po është e jashtëzakonshme në biznesin që bën. Nuk kanë hapësirë ato. Po, për shkak se vetë media është, nëse shiko, media është nuk është ajo që ju thatë më para. Domethënë që në fundin ne klikojmë apo. Media është pushteti fuqishëm. Ne klikojmë për shkak të pushtetit që ju keni mbi ne. Media edukon, media është avantgarde shoqërisë, media presupozohet tipria saj.
Pastaj nëse do të bëjmë një vështrim, thirret, më fal, thirret Suada Muça, është një personazh TikTok, u thirret në emisione televizive. Deri këtu. Ose këto të horoskopit. Ke parasysh domosdoshmë. Ne jemi edhe në minutat e fundit, unë do doja që të ndalemi pak tek një pikë tjetër që e përmbyllim edhe këtu bisedën. Në fakt, pavarësisht se ju thatë që nuk keni drejt ta ankimoni atë që ka ndodhur me rastin e Kleas, po duke qenë se jemi përballë faktit që janë dy vajza që kanë dhunuar. Nëse do të kishin qenë djem, do ndryshonte masa e dënimit sipas jush, paktën nga ana ligjore, si funksionoi bletë? Jo, po. Jo, po, një gjë për ta sqaruar, po. Domethënë që procesi nuk ka filluar, ëh. Domethënë do bëhet, do përgatitet dosja, do bëhen hetimet, cili është vendi i secilit, në çfarë pse është bërë kjo gjë, cili ka bashkëpunëtorë tëra, natyrisht avokati i viktimës me ligjin e ri të procedurës penale ka të drejtë të bëj premëmorje, të bëj të parashtroj kë pretendimet e veta, si thua, të kërkoj hetime më thelluara, edhe nëse shtyhet afati përsëri. Po, jo, do t'i bëj të gjitha avokati sepse do të mbrojë drejtat e saj. Dhe në fund do ketë një dënim për secilën. Nuk më merr mendje se do ndikoj, domethënë nëse është djalë apo vajzë. Duhet ta ndërhyj, po do nëse do kishte qenë fyra, nëse Klea do ishte dhunuar nga një djalë, do kishte qenë kjo masa, do ishte pak më. Jo, jo, shikoj. E para e punës një herë. Nuk ka të paktën në 15 vjet të fundit nuk ka një autor i dyshuar për plagosje të rënd me dashje që të mos ketë qenë arrest në burg. E para. Kjo nuk diskutohet. E dyta, ato janë femra, gjithsesi. Por problemi është edhe i asaj që ne kemi krijuar në lidhje me gjykatën. Domthonë tani do dalin në një pozicion pak për te kësaj. Ka një problem, domthonë. Ne jemi mësuar, domthonë, që ndodhi një gjë, po o burra arrest në burg. Domthonë, kjo është mënyra se si hetohet. Ku do hetohet? Do hetohet në burg, do hetohet në arrest në shtëpi, do hetohet në detyrim për të paraqitur. Ose dëm shpërblim siç ka psikologja, dëm shpërblim. Bota përgjithsisht masat e sigurimit arrest në burg i përdor shumë rrallë. I përdor vetëm për vepra jashtëzakonisht të rënda. Dhe jo për veprat domosdoshmë që kanë këtë marsh dënimi, por problemi i fatit të gjyqit të themelit, ai është një problem pasaj dhe më që duhet shikuar me të gjithë të komponent të cilit u diskutuan dhe këtu. Më falë, avokat. Po, ja shumë drejtë, dhe më thënë, do të ketë një gjykim pa tjetër për këtë çështje, do të studiohen të gjitha rrethana. Njerëzit kanë diskutuar para prakisht sepse është duku një gjë shumë e rëndë dhe shumë e tutshme që një femër e cila pret një vajz, një grua, e cila pretendon që do të thonë të jetë mirë dhe në paraqitjen e jashme të sulmoj dhe të dëmtoj, të shëmtoj me qëllim një vajz e cila është në fushën e një blogere që ndikon edhe me bukurinë e saj e tjerë. Unë ju falenderoj shumë që ishit në vizionin e pasdites, se falenderoj shumë edhe Adelinën e cila na u bashkua për dhënë atë opinionin e saj nëpërmjet Skype-it. Ishte shumë kënaqësi, Adelin. Falenderoj edhe një herë. Falenderoj shumë që ishit me ne. Ju falenderoj edhe juve të nderuar televizionistë që qëndruat me ne në vizionin e pasdites. Ritakohemi sërish nesër si gjithmonë në të njëjtin orar në 17:50. Qëndroni në ekranin e Vision Plus.